A ka ndryshuar në fakt mënyra se si vishen shqiptarët, duket sikur së fundmi janë përshtatur më shumë sa I përket ambienteve, ditës apo darkës. Mendoj që po, sigurisht që ne kemi ndryshuar. Unë e kujtoj fare mirë se si kemi qenë ne, si kemi dalë nga vitet 90. Domethënë në një pamje të mjerueshme të nivelit të përgjithshëm popullatës po flas. Dhe sigurisht nga viti në vit, tani më që kemi hyrë në dekadën e katërt të lirisë, të ndryshimit, të shkëmbimeve me botën jashtë, të komunikimeve me sa më shumë mjedise të ndryshme me ndikim tek ne, patjetër që dhe ne kemi ndryshuar. Një element që unë vëre tek ne dhe që nuk e përqafoj dhe aq, dhe nuk e miratoj, është fakti se nuk e di se kemi gjithmonë prirjen që të shkojmë drejt konformitetit ose drejt uniformitetit dhe jo të jemi novator. Që do të thotë, sipas asaj që unë vëre, shpesh herë ajo që përbon risi, përqafohet shumë shpejt dhe përqafohet nga aq shumë të rinjë të reja veçanërisht, por edhe të grup moshave të ndryshme, sa që ajo e humbet aspektin inovativ dhe bëhet një shprehje e modës e kudo gjendur. Dhe në këtë pikpamje unë shikoj që ne nuk kemi lëvizur shumë, pra para përqejmë të qëndrojmë në disa mjedise të rehatshme, sësa të jemi inovatorë, sësa të kemi stile unike, sësa të jemi gjithmonë në kërkim të një veçantie që na përfaqëson. Në përgjithësi unë shoh që njerëzit tek ne kanë prirjen të shkojnë drejt asaj që është më e miratuar nga të gjithë. Pra nëse e ke parë diku këtë veshje dhe ti e kërkon një lloj. Sepse ndoshta në psikon tonë shoqërore, mirë pranimi nga të tjerët është më e rëndësishëm sesa të qenit unik, të qenit i veçantë edhe inovator. E qartë.